Miqtë e alarmit, përshëndetje. Këtu jemi në zonën e Saukut të Vjetër, ku kemi ardhur për të parë pikërisht këtë puset e cila bën shpërndarjen e ujit të pishëm për gjithë të zonë. Në fakt, këtu ndodhen aparatet matëse të ujit për gjitha familjet e kësaj zone. Por siç e shikoni edhe vetë, puseta është e mbushur me ujë të ndotur. Gjatë ditës, kur tubacioni kryesor i ujit të pishëm është i boshatisur, uji i ndotur futet nëpër tuba për shkak se këto të fundit janë të plasaritura. Por më pas, kur vjen uji i pishëm për të furnizuar këtë zonë, uji i ndotur ju shkon banorve në përshpijet e tyre. I morën sa atët dhe i futëm të gjitha këtu. I kemi thënë, kjo ujë nuk pjetë, se janë tubat e qarë, do vim të i regulojmë, edhe para një muaj këshu më thënë ata që ne do vim të... Që ka qenë gjithmonë kjo gropa e mbushur me ujë, tuku janë matës e ujë? Që kur janë vërë në gusht, po, që kur në gusht, që janë vërë matës, këtu vjenë, kur vinë i shofin sa atët, vinë me pompata, e që në ujën e pisët të shofin sa atët. Popli pi ujë të pisët këtu. Ne blem ujë për të pirë. Për të lare përdorim, se s'kemi që bëjmë edhe për gjellë, se s'kemi që bëjmë, që këtë, s'na leverdis, jemi pensionista. Na dita kërë vëmë këtë që vëmë këtë, me kam drejtore, o drejtore, mëse ven këtë të pëzinë, ven atje këtë ku lojë ujti, që mësë ma i ujtu, jo ven osi këtu. Natën vjen ujë pishëm, ditën ajo ujë që ngellet mi gropë, e thithë gropë dhe na vje për sëri. Këshu që esh, na morëm qaf kalamajt, po... Si vjen ujë në shpi? Ujë mund të vje me pislegje, mund të vje i trupull, mund të vje dhe me erën, në njerë. Se në qëse një grob është në shqit, gjithë ditën, ose mund të vinë dhe ujrat e zeza nga sipër, atere, qa pret? Ajo grob, gjithë atë ujë e kalon prapë në përrjetin tonë që bimë. Ju e përdornin për të pirë këtë ujin? Jo. Nuk e përdornin? Jo. Po pse nuk e përdornin? Po është pist. Janë helmuar fëmijët. I çova fëmijët në kopësh në shkollë dhe vetëm nga uji tha doktori pastaj atje. I keni bërë analiza fëmijëve? Po. U bëm analizat, sirom fëmijët atje. Shumë keq, tha mos u ibni ujë se kanë nga uji, ishin helmuar nga uji.